Pas organizimit të detajuar në vitet e fundit, tani më të klubi basketbolit Trepça po mendohet edhe për tifozët. Rezultatet e mira të klubit kanë bërë që të rritet interesimi për gjërat që simbolizojnë Trepçën, e kjo ka shtyrë drejtuesit e klubit për të hapur edhe dyqanin zyrtar të klubit. Tani më këtë dyqan gjendet buzdumit Iber, e për kra palestrës së zjarë të qytetit të Mitrovicës Minatori. Menaxheri i klubit Bujari Strefi beson se ky dyqan do të përmirësoj edhe më shumë imazhin e skuadrës. Është, domethënë, një prej pikave më të rëndësishme të klubit ton ka qenë edhe hapja e fanshopit. Siç e dini, tash po bëhen 3 vite që klubi është riorganizuar, është një prej pikave më të premtuara më herët që kena pas, domethënë, me realizu. Kjo fol dashamirëve dhe kërkesave të tifozëve tonë, po mendoj që e kena bu një pun shumë mirë gjatë 2 viteve të kalume për me kurorzu edhe me njënë për premtimeve ndaj tifozëve tonë fanshopin. I Strefi Tutje ka folur edhe për përgatitjet e Trepçës si dhe synimet për stinorin e rinë elitën e basketbolit kosovar. Me punën edhe përgatitjet edhe ofrimet që jëmë bërë, mendojmë që duhet të synojmë 3 trofet. Mirë po, nuk i dihet rrugës, ka shumë probleme që mundën më paraqit rrugës dhe nuk mundën me premtu gjithçka. Kjo është evidente. Basketbolistët Drilon Hajrizi dhe Erion Kastrati janë shprehur të lumtur me faktin se klubi i tyre është duke përparuar në aspektin e organizimit si skuadër. Një hap shumë i madh i klubit me këtë veprim, me të vërtet një ndjen shumë e mirë të jesh pjesë një klubi cili është shëndru një model i gjitha klubeve. Deri tani definitivisht ka qenë një klub i cili ka punu me një ritëm shumë profesional edhe me një ritëm cilin gjitha ekipet evropiane bojnë. Si shpesoni që një ka shumë qarkullim, jam shumë i lumtur, mendoj që është vendim shumë i duhur i kryesis, ku qytetarët mundën me ble artikujt dresat e klubit të tënë të qytetit, kështu që mendoj që është një vendim shumë i qelluar edhe shpresoj që ka me shku mirë. E se ky dyqan ka qenë i nevojshëm për tifozët e Trepçës e sidomos për tifo grufin Torcida, e ka konfirmuar edhe Vedat Kurshumliu, tifoz tash e një kohë të gjatë i Trepçës. Si tifoz i klubit basketbolistik Trepça, mendoj që ka pas nevoj për një fanshop tillë, të ditë edhe administrimin e klubit tash e tutje. Dhe presim sukses të gjatë mirë për klubin. Në këtë dyqan i cili është i destinuar ekskluzivisht për klubin e Trepçës, nga sot e tutje mund të gjeni fanella me emra të basketbolistëve, fanella të personalizuara, veshje me motive të klubit e shumë aksesor e gjëra tjera që lidhen me historinë e klubit të basketbolit Trepça.